Përshëndetje shenja Briciapit. Kjo është panorama e interpretimit javor. Pas lutjes të meditimit, kartat i ndava në 4 sfera jetësore, të cilat janë gjendja juaj, familja, dashuria, puna dhe një prizmë oracle. Në gjendjen tuaj personale kemi 6 shpatat, 8 monedat, 3 shpatat në të kundërt, mbretëresha e monedave. Kjo javë për ju nis me 6 shpatat, duke treguar se mund të jeni në një periudhë kalimi, ku gradualisht po largoheni nga situata, po largoheni nga mendime ose nga përvoja që ju kanë lodhur emocionalisht ose psikologjikisht. Ky proces mund të mos jetë i menjëhershëm, por kartat tregojnë se ju po lini pas ose mund të lini pas një barë që për një kohë mund të ketë ndikuar në qetësinë tuaj. Mund të kuptoni se disa gjëra nuk ja vlejnë më t'ju mbajnë peng, ose mund të kuptoni se është koha të shikoni përpara me një kënd vështrim të ri. Kjo kartë flet për lëvizje përpara, edhe nëse hapat janë të vegjël. Më pas kemi 8 monedat, që tregon se përparimi vjen përmes përkushtimit dhe punës së vazhdueshme. Mund të përqendroheni më shumë te zhvillimi personal, të përmirësoni aftësi që ndoshta i keni lënë pas dore ose të ndërtoni me durim atë që dëshironi për të ardhmen. Karta tregon se nuk do të kërkoni rrugë të shkurtra, por do të ndiheni më të motivuar ose më të motivuara të investoni kohë dhe energji aty ku ju shihni potencial, sepse çdo përpjekje e bërë këtë javë mund të japë rezultate më vonë. Më pas kemi 3 shpatat në të kundërt, duke treguar se ju po hyni ose mund të hyni në një fazë shërimi, sepse mund të ketë pasur një zhgënjim ose një keqkuptim ose një plag që ju ka shoqëruar për një kohë dhe kjo plag mund të fillojë të humbas forcën e saj mbi ju. Kjo nuk do të thotë se e kaluara zhduket, por se ajo nuk do të ketë më të njëjtin ndikim në vendimet dhe në gjendjen tuaj shpirtërore. Pra, mund të ndiheni më të gatshëm ose më të gatshme të falni, të pranoni atë që ka ndodhur, ose thjesht të mos mbani më mbi supe atë që nuk mund të ndryshohet ose që nuk mund ta ndryshoni. Narrativa përfundon me mbretëreshën e monedave, e cila tregon se gjithë ky proces ju çon drejt një ndjenje më të madhe sigurie dhe stabiliteti. Mund të ndiheni më të lidhur ose më të lidhura me vlerat tuaja. Mund të ndiheni më të sigurt ose më të sigurta në aftësitë që zotëroni dhe të filloni të ndjeni një farë qetësie në mënyrën se si e ndërtoni të ardhmen. Kartat tregojnë se forca juaj nuk do të vijë nga nxitimi, por nga maturia, nga durimi dhe nga aftësia për të krijuar një bazë të qëndrueshme. Kartat këshillojnë të mos e nënvlerësoni fuqinë e hapave të vegjël, sepse përparimi i qëndrueshëm sjell ndryshimet më të mëdha. Kalojmë në familje. Në familje kemi 9 shpatat, asi i kupave, gjykimi, kulla. Në familje, java nis me 9 shpatat, duke treguar se mund të ketë shqetësime ose mendime që ju mbajnë natën e zgjuar më shumë se sa duhet. Ndoshta mund të shqetësoheni për një familjar, për një situatë që nuk është zgjidhur ende, ose për diçka që nuk e keni ju nën kontroll. Karta tregon se ankthi mund të jetë më i madh ndoshta. Pra mund të jetë më i madh se vetë problemi ndonjëherë dhe se shumë prej frikërave mund të lidhen me atë që ju imagjinoni, që nuk do të thotë me patjetër se mund të jetë ajo që po ndodh në realitet. Pra ju mund ta egzagjeroni pak me shqetësimin, për disa nga ju, jo për të gjithë. Atmosfera ndryshon me asin e kupave më pas. Asi i kupave sjell mundësinë për afrim, për mirëkuptim ose për një fillim të ri emocional. Mund të zhvillohet një bisedë e sinqertë ose
të jepet një shenjë mbështetjeje, pra ju mund të mbështesni dikë ose dikush ju mbështet juve, ose të krijohet një mundësi për të shprehur ndjenjat që deri tani mund të kenë mbetur të pathëna. Karta tregon se aty ku kishte tension ose heshtje, mund të lindë dëshira për t'u afruar dhe për të rindërtuar besimin. Më pas kemi gjykimin, duke treguar një moment ndërgjegjësimi. Mund të kuptoni më qartë se çfarë duhet ndryshuar ose mund të merrni një vendim që ndikon në gjithë dinamikën familjare. Kjo kartë flet për mbylljen e një kapitulli të vjetër dhe për gatishmërinë për të mos përsëritur më të njëjtat gabime. Narrativa përfundon me kullën, e cila në këtë kombinim kartash nuk tregon domosdoshmërisht krizë, por unë do të thoja se mund të nënkuptoj një ndryshim të fortë që rrëzon mënyra të vjetra të komunikimit ose të funksionimit. Pra, mund të dalë në dritë një e vërtet, pra ju mund të komunikoni diçka që mund të jetë tronditëse, ose ju mund të merrni vesh diçka që mund t'ju trondisë, pra një lajm të papritur, ose mund të merret një vendim i rëndësishëm, ose të ndryshojë një situatë që prej kohësh ka pasur nevojë për transformim. Edhe nëse ky ndryshim mund të duket i papritur, karta tregon se ky ndryshim mund të jetë i nevojshëm për të ndërtuar marrëdhënie më të sinqerta dhe më të forta. Në tërësi, shqetësimet e fillimit mund të hapin rrugën për ndryshime të rëndësishme dhe çliruese në familje. Kartat këshillojnë të mos lejoni që frika t'ju pengojë të ndërtoni ura aty ku nevojitet mirëkuptim, por vetëm aty ku nevojitet mirëkuptim ama. Kalojmë tek dashuria. Në dashuri kemi vdekja, 5 shkopinj, të mbretëresha e kupave, mbretëresha e shkopinjve. Në dashuri, java hapet me vdekjen, e cila tregon se një mënyrë e vjetër e të jetuarit ose e të kuptuarit të marrëdhënieve mund të marrë fund. Kjo nuk do të thotë me patjetër se vdekja nënkupton ndonjë ndarje dramatike. Përkundrazi, vdekja për mendimin tim personalisht flet për transformim. Pra, mund të lini pas zakone, frikëra ose modele komunikimi që nuk i shërbejnë askujt. Për disa, kjo mund të nënkuptojë edhe mbylljen e një kapitulli për t'i hapur rrugë një faze më të pjekur. Më pas, shfaqen 5 shkopinjt duke treguar se ky ndryshim mund të shoqërohet me tensione, me mendime të ndryshme ose me debate. Karta nuk flet domosdoshmërisht për ndonjë konflikt të rënd, por më tepër nënkupton nevojën që të dy palët të gjejnë një mënyrë më të mirë për të dëgjuar dhe për të kuptuar njëri tjetrin, sepse pikërisht përmes këtyre sfidave mund të bëhet e qartë se çfarë duhet të ndryshojë. Me mbretëreshën e kupave, atmosfera fillon të zbutet, emocionet bëhen më të sinqerta, mirëkuptimi rritet dhe mund të ndiheni më të gatshëm ose më të gatshme të dëgjoni ose të shprehni ndjenjat tuaja. Më pas shfaqet mbretëresha e shkopinjve, e cila rikthen vetbesimin, pasionin dhe dëshirën e zjarrt për të ecur përpara. Pra, dy mbretëreshat pa dallim gjinie mua më tregojnë dhe më flasin për një transformim të brendshëm për ju, domethënë, sepse pas vdekjes dhe 5 shkopinjve, ju nuk dilni vetëm të qetë emocionalisht me mbretëreshën e kupave, por dilni edhe më të fortë ose më të forta, më tërheqës ose më tërheqëse dhe fitoni një siguri me veten tuaj. Për ata që janë në një marrëdhënie, kartat tregojnë se
Pas një periudhe transformimi, mund të ndërtoni një marrëdhënie më të fortë dhe më të gjallë. Për beqarët, kjo javë mund të shënojë lënien pas të së kaluarës dhe një gatishmëri më të madhe për t'u hapur ndaj ndonjë personi që ju bën të ndiheni emocional dhe të frymësuar. Kartat këshillojnë të mos friksoheni nga ndryshimi, sepse ndonjëherë ndryshimi është mënyra më e mirë për t'i dhënë dashurisë një drejtim më të bukur. Kalojmë tek puna. Në punë kemi 4 kupat, 6 monedhat, faqa monedhave as i shkopimve. Në punë, 4 kupat tregon se mund të ndiheni të painteresuar ose të pakënaqur ose të pakënaqura, ose të keni përshtypjen se gjërat nuk po ecin me ritmin që ju prisni dhe dëshironi. Pra mund të mos e shihni menjëherë një mundësi që ndodhet pranë jush ose të ndiheni të lodhur ose të lodhura nga rutina. Megjithatë, karta tregon se kjo gjendje nuk do të zgjasë shumë. Më pas kemi 6 monedhat. Dhe kjo më lë të nënkuptohet se krijohet një ekuilibër më i madh. Mund të merrni mbështetje ose të jepni mbështetje, mund të merrni vlerësim ose mund të ketë një mundësi për bashkëpunim që ju ndihmon të rifitoni besimin. Më pas shfaqet faqa e monedhave, duke treguar një mundësi të re për të mësuar, pra për të nisur një projekt ose për të zhvilluar një aftësi që mund të ketë rëndësi për të ardhmen tuaj profesionale. Interpretimi përfundon me asin e shkopimve, i cili sjell energji të re, motivim dhe një fillim shumë premtues. Pra, mund të lindë një ide, mund të ketë një ofertë ose ndonjë projekt që ju rikthen entuziazmin dhe ju bën të ndiheni gati për të ecur përpara me më shumë besim. Në tërësi, ajo që në fillim duket si stagnim, mund të shndrohet në një mundësi të re zhvillimi. Kartat tregojnë se java mund të përfundojë me më shumë motivim dhe me një lloj perspektive të mirë. Kartat këshillojnë të mos refuzoni mundësitë vetëm sepse nuk duken të mëdha, pompoze dhe gjigante që në fillim, sepse një hap sado i vockël mund të hap një rrugë shumë të rëndësishme. Kalojmë në prizën Oracle ku kemi komoditeti ose rehatia. Komoditeti nënkupton se siguria është e rëndësishme, por rritja shpesh fillon kur ju guxoni të dilni përtej asaj që ju duket e njohur dhe e rehatshme. Vetëm duke pranuar ndryshimet që sjell jeta, mund të ndërtoni një stabilitet edhe më të